Ministria Shëndetësi, se cila me të madhe promovon muajin tetor si muaj kundër kancerit të gjirit dhe do të heqë një fushat për ndërgjegjësimin e grave në kryen e mamografisë po mashtron ashtu siç mashtroi për shëndetin falas. Pasi në poliklinikën në Shkodrës nuk ka mamografi. Aq më tepër shpenzon para për fushata sensibilizimi, duke dërguar personel të saj në përshkolla dhe institucione tjera për pyetjes se kush mund të kryejë kontrollin e mamografisë, askush nuk i përgjigjet. Në poliklinikën e qytetit të Shkodrës, aparatura mamografisë ka një kohë të gjatë që është me defekt, ndërsa riparimi i saj duket ende shumë larg. Sa për syefaqe dhe për show mediatik, drejtues të Spitalit Rajonal të Shkodrës i bëjnë thirrje gjitha grave që të kryejnë mamografinë ndërsa nuk tregojnë se ku duhet ta kryejnë këtë ekzaminim. Urdhëri i Ministrisë së Shëndetësisë për organizimin e fushatës së depistimit të kancerit të gjirit, numër protokolli 405 /20/2015, ka të bëjë me zhvillimin e fushatës së informimit, ndërgjegjësimit dhe depistimit të kancerit të gjirit në gjithë vendin gjatë gjithë muajit tetor 2015, muaji i cili është përcaktuar si muaji i ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit. Në urdhër thuhet, nga data 1 deri 31 tetor të orientohen, ftohen gratë e grupmoshës mbi 50 vjeçë për të kryer mamografi në institucionet ku është vendosur mamografia. Kjo të realizohen për rekomandimin e mjekut të familjes pas vlerësimit të ekzaminimit të mamoframis, institucion ku është kryer ekzaminimi duhet të dërgoj të dhënat e gruas së depistuar dhe në vendin ton prej kancerit të gjirit, çdo vit preken nga 350 deri në 400 gra në vit. Prandaj, edhe këto thirrje janë thjesht një propagandë politike e këtyre drejtuesve politik, të cilët në zbatim të urdhërave të eprorëve të tyre janë vënë në shërbim të tenderave, abuziv të klienteve të qeverisë dhe vetë ministrit Ilir Beqja.